Përse SBA dërgon për herë të gjashtë një sekretar shteti në Shqipëri, nga Roland Qafoku. Anthony Blinken do të jetë sekretari i gjashtë amerikan i shtetit që viziton Shqipërinë një herë kohor prej 33 vjetësh. Sa herë që një shef diplomacie amerikane ka vënë këmbë në tokën tonë, ajo ka qenë lidhur me një ngjarje madhore për Shqipërinë dhe shqiptarët po, por jo vetëm. Për ato që kanë bërë dhe thënë gjatë vizitave të tyre në Tiranë, janë shndërruar në lajm ditë duke u futur në historinë tonë, por njëkohësisht ky lajm ka bërë xhirën e botës dhe ka tërhequr vëmendjen e gjithë globit. Kështu ndodhi më 22 qershor të vitit 1991, kur i pari James Baker mbërriti në Tiranë gjatë kohës kur kryeministri ishte Judy Puffy. Baker u prit si rockstar në praninë të 500.000 banorëve entuziastë të Tiranës në sheshin Skënderbej dhe doza e asaj pritje arriti kulmin kur disa të rinj ngritën në krah makinën që ai lëviste. Kishte vetëm 3 muaj që mes Shqipërisë dhe SBA-s ishin rivendosur marrëdhënie diplomatike pas 52 vjetësh ndërprerje, ndërkohë që regjimi komunist e kishte cilësuar Amerikën armiku numër 1 të shqiptarëve dhe xhantarin e botës. Vizita e tij tregoi vendosmërinë e SBA-s për të inkurajuar vendosjen e demokracisë dhe rrëzimin e plot të komunizmit, tha Baker në fjalimin e tij. Për llogaritë të presidentit Bush dhe të popullit amerikan, vi këtu sot për t'ju thënë se liria funksionon. Më në fund ju jeni të lirë të mendoni mendimet tuaja. Më në fund jeni të lirë të flisni atë që mendoni. Më në fund jeni të lirë të zgjidhni udhëheqësit tuaj. Shqiptarët kanë zgjedhur të bashkohen shoqërisë së njerëzve të lirë të gjithë botës. Mirë se vini në shoqërinë e burrave dhe grave të lira, ashtu siç kërkonte të ishim dhe krijuesi ynë. Ju jeni me ne dhe ne jemi me ju. Kështu ndodhi më 18 shkurt të vitit 2000, kur e dyta Madeleine Albright mbërriti në Tiranë kur kryeministri ishte Ilir Meta, duke mbështetur jo vetëm zhvillimet në Shqipëri, duke konsideruar një aleat të rëndësishëm, por veçanërisht për Kosovën, sapo dal nga lufta dhe që aspironte drejt krijimit të një shteti. Teksa ju akordua dekorata e lartë Gjergj Kastrioti Skënderbeu. Albright tregoi se jati i saj, Joseph Korpel, kishte qenë ambasadori i Çekoslovakisë në Shqipëri në vitin 1945 deri në vitin 1948. Ndërsa mbështetja e Albright ndaj Shqipërisë dhe shqiptarëve në Kosovë ishte maksimale, duke i konsideruar si faktor paqe, tha Albright në fjalën e saj në parlament. Shqipëria nuk duhet t'i lejojë vetes të përdoret prej atyre që duan të krijojnë konflikt në rajon. Përpjekjet për të zgjeruar kufit janë ftesë për dhunë, jo për paqe e stabilitet. Dhe sigurisht që komuniteti ndërkombëtar nuk duhet pranojë një Shqipëri të madhe apo Serbi të madhe. Kështu ndodhi më 2 maj të vitit 2003, kur i treti, Colin Powell, teksa mbriti në Tiranë kur kryeministri ishte Ilir Meta, vlerësoi Shqipërinë si aleat në koalicionin anti-Irak, teksa ndodhi në mes të debatit nëse SBA duhet bënte luftë atje apo jo. Tha Powell në fjalën e tij: "Unë falenderova kryeministrin dhe ministrin e jashtëm për mbështetjen e hapur që Shqipëria dha ndaj koalicionit të shtrimit të Irakut. Veçanërisht, i falenderova për kontributin e dërgimit të një kontingjenti sado të vogël ushtarak të shqiptarëve në Irak që gjendet pranë në divizionin e Komsorisë 101 në Irak. Por ishin arsye kovinence që më shtyn mua të vjen në Tiranë së bashku me kolegët e mi për të nënshkruar këtu pra kartën e Adriatikut." Kështu ndodhi më 1 nëntor 2012, kur e katërta Hillary Clinton mbërriti në Tiranë në prag të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë, kur kryeministri ishte Sali Berisha dhe deklaroi pas një kompleks besnikërinë e qëndrimit pranë të SBA-s ndaj Shqipërisë, tha Clinton në fjalën e saj në parlament. SBA kanë qëndruar me ju për 100 vjetët e para të pavarësisë dhe do të qëndrojnë me ju edhe për 100 vjet të tjera. Kështu ndodhi më 14 shkurt 2016, kur i pesti John Kerry mbërriti në Tiranë kur kryeministri ishte Edi Rama, teksa këmbëkuri në sfidën e sfidave të diplomacisë amerikane në Shqipëri, atë të reformës në drejtësi, tha John Kerry. Reforma në drejtësi është jetike. Shqiptarët duan gjyqtar dhe prokuror që i përmbahen ligjit, ajo partisë në pushtet. E di që është e vështirë të kapësh ata që janë bërë të lumtur me procesin e shmangjes së përgjegjësive që ndajnë me gjithë kombin e tyre, duke u përfshirë në një formë të aktivitetit korruptiv apo një formë tjetër. Por çfarë pritet nga sekretari Anthony Blinken? Sigurisht që pikat e agjendës së tij janë disa, por e para dhe kryesoria është situata në Kosovë, një shtet që vetëm po tregon brishtësi përballë makinacioneve të Serbisë sa etur për ekspansion dhe që në bashkëpunim me Rusinë po kërkojnë ta kthejnë në një Ukrainë të dytë, një situatë që vlerësohet si sfidë globale. Blinken do t'rregojë mbështetjen e SBA-s dhe për të mos lënë asnjë paqartësi, edhe pse jo në pak raste kryeministri Albin Kurti ka targetuar SBA-n si fajtore për situatën. Blinken pritet të jap mesazhin në Tiranën zyrtare që SBA ka qenë jo vetëm autori ekskluzive e krijimit të shtetit të Kosovës, por do të mbetet mbështetja kryesore e garancisë të ardhmes së këtij shteti. Dhe në Tiranë, ai do të kërkojë nga klasa politike shqiptare ndikimin te homologët e Kosovës. Por me interes pritet të jenë edhe mesazhet që Blinken do të jap ekskluzivisht për Shqipërinë. Duhet thënë se SBA ka patur dhe ka vetëm një interes për vendin dhe shtetin tonë: stabilitet. Dhe ky stabilitet krijohet me një demokraci të fortë dhe një drejtësi të fortë. Në fakt, mungesa e një ambasadori amerikan në Tiranë, që nga korriku i vitit kaluar,
ka krijuar përshtypjen e një lloji indiferencës të diplomacisë amerikane. Fjala indiferencë mund të tregohet edhe me faktin që një sekretar shteti vjen në Tiranë pas 8 viteve nga pararësi si John Kerry. Në pozitën e një arbitri, ambasadori amerikan ka luetur për herë rolin dhe autoritetin për të qenë më aktiv dhe më imponues në politikën shqiptare. Fjala stabilitet, kur përdoret për ndonjë situatë në Kosovë, duket sikur favorizon qeverinë e Shqipërisë, duke krijuar perceptimin se SBA nuk janë shumë të interesuar shumë për nivelin e demokracisë dhe shtetin e së drejtës. Por në fakt, nuk është kështu. Pritet që SBA të jap sinjale kritike ndaj qeverisë për jo pak probleme të shfaqura, veçanërisht vitet e fundit. Demokracia në Shqipëri ka bërë hapa pas dhe mazhoranca që zotron superpushtet po lëngon nga konsumimi dhe njëmori skandalesh. Jo më kot, Edi Rama si asnjëherë në vizitat e tij të këtij lloji bëri paraprit, duke publikuar një status të gjatë të shtunën rreth orës 15 enkas për këtë vizitë. Duke përdorur 652 fjalë, ai shfaqi një parathënie të çështjeve që do trajtoi dhe bisedoi me Blinken. Dhe përveç shprehjes me fjalitë gjata të misis pa rezerve ndaj SBA-s, ajo që ra në sy ishin fjalët që pranonin edhe defektet e qeverisë, te e të rrallë kjo për kryeministrin, shkroi Rama në status. Sekretari i shtetit do të gjejë një Shqipëri në punë, me rritje të vazhdueshme ekonomike me vullnet të prekshëm transformues në sektorin publik dhe atë privat, por edhe me vedjen e plotë të poshtëllojshëve të mangësive ende të shumta të cilat duhen adresuar përmes thellimit të reformave që garantojnë mirëqeverisje në çdo nivel. Nxisin transformimin në çdo sektor, fuqizojnë komunitetet vendore, promovojnë barazinë gjinore, stimulojnë grupet e interesit, përshpejtojnë modernizimin, sigurojnë zhvillimin e qëndrueshëm. Së treti, raporti i SBA-s me opozitën shqiptare aktualisht është në nivelet më të ulta. Janë vite të tëra përpjekje të diplomacisë amerikane për të mbështetur pjesën zyrtare të Partisë Demokratike ose të disa forcave të tjera politike. Megjithatë, fakti real është që Shqipëria është me opozitën më të dobët që nga rrëzimi i komunizmit. Shpallja nën grata e Sali Berishës afër 2 vite më parë tashmë është kthyer në një histori të arkivuar. I paditur në një gjykatë të Parisit nga Sali Berisha, asnjë mendohet që Anthony Blinken të jap sinjale tërheqjeje dhe të mbështesë si Berishën dhe rithemelimin. Gjasat janë që në Tiranë të mos përmend fare atë histori duke konfirmuar vendimin e tij të marrë më 22 korrik 2022. Por ajo që pritet me interes është që Blinken të shprehë mbështetjen për parti, grupime dhe individ politik për të forcuar rolin e opozitës në Shqipëri. Dhe e fundit, por jo për nga rëndësia, sekretari Blinken pritet të shprehë edhe një herë mbështetjen e SBA-s për reformën në drejtësi. Nëse lajmi që Blinken do të takojë Altin Dumanin do të rezultojë vërtet, atëherë ai moment do të jetë edhe një mesazh i fortë që pastrimin nga korrupsioni i klasës politike shqiptare do ta bëjë përfundimisht vetëm spak. Por ky do të jetë mesazh edhe për mazhorancën për të thënë stop nismës për kontrollin e kësaj strukture. Ka shumë arsye për të shprehur respekt për mbërritjen në Tiranë të sekretarit Blinken më 14 shkurt. Por sikur të ishte vetëm arsyeja e fundit, shqiptarët mbarën detyronin me zemër "Mirë se vjen zoti Blinken",